Kthehemi në transmetim në hapësirën e ditarit. Një ditë më parë nga samiti Open Balkan në Beograd, shumë xituan entuziast të flasin për bashkimin e malit të zi me këtë iniciativë. Mjaftoi një darkë e përbashkët zyrtare, më pas një foto me presidentin Vučić e kryeministrit malazez Zdravko Krivokapić, shoqëruar me shprehjen mbështetje për çdo nismë rajonale. Por si është lexuar ky samit i radhës nga Beogradi në Podgoricë, nga kryetari i Partisë Lidhja Demokratike Shqipëri në Mal të Zi, Nikollë Camaj, i cili në këtë moment është në lidhje të drejtë për drejtë me ne. Zoti Camaj, mirë se vini. Përpara se t'ju pyes zoti Camaj, dua të sjell në vëmendje se po nga Beogradi dje, si për të shëshuar çdo ide që u krijua pas pranisë Krivokapić në tryezë me Ramën, Vučić dhe Dimitrov, mendoj kryeministri Rama të sqaroi pozicionin e homologut të tij malazez. E sjellim edhe një herë në vëmendje. Nuk ka asnjë kufizim për askënd. Për të folur për të gjitha lirit e Bashkimit Evropian, të lëvizjes njerëzve, të kapitaleve, të shërbimeve të madrave, të gjithë janë të ftuar të vinë. Pastaj për Malin e Zi, ata presin të futen në Bashkimin Evropian vitin tjetër. Këtë gjë ma ka thënë kryeministri dhe unë e mirë kuptoj. Dhe i kam thënë kryeministrit Malizi, vitin tjetër juve prisni që të futin Bashkimin Evropian dhe po u futën Bashkimin Evropian, ne do t'ju kemi një avokat më shumë që ta mbroni Ballkan e Hapur si antar të Bashkimit Evropian. Të shohim a do futen Bashkimin Evropian vitin tjetër apo jo. Unë i uroj vërtet që ta fusi në Bashkimin Evropian Malin e Zi në Këshillin Evropian të qershorit. Ne nuk e kemi informacionin që nga gati kjo punë. Kur ta fusim Bashkimin Evropian, jam i bindur që ai do ta mbështesë Ballkanin e Hapur, se ne na shikon si vende që jemi më mbrapa. Nëse ai nuk futet në Bashkimin Evropian, ne kemi thënë, bujrum, hajde, futu këtu tashti, sepse Bashkimin Evropian nuk e detyrojmë ne se kur na fut brenda, por ama ne i kemi borxh njerëzve që të krijojmë këtu hapësirën evropiane. Zoti Camaj, për ta nisur me njëherë me ato që kryeministri shqiptar tha, Mali i Zi ka vendosur të mos i bashkohet nismës Ballkani i Hapur, pasi pret që të antarsohet në BE vitin e ardhshëm. Nëse kjo ndodh, atëherë do të kemi një mbështetës më tepër në BE. Nëse nuk ndodh, Ballkani është i hapur vërtet. Mendoni se ka patur një lloj sigurie nga ana e kryeministrit Krivokapić në këtë aspekt, të referuar edhe deklaratës së tij, mbështesim çdo nismë rajonale? Do të them së pari se kryeministri Malazijas pothuajse nuk e kalon edhe një ditë pa sjellur pak humor dhe situatë që thjesht spakut aktorët politikë në Mal të Zi e presin në mënyrë që janë një pjesë e paraqitjes tashmë të tij për të sjellë humor, se nuk është pranueshme një ide e tillë që një kryeminist i shtetit në mënyrë ashtu paushale, pa pasur kur farë parametra që tregojnë se Mali i Zi është aq afër integrimeve evropiane, të deklarojë një gjë të tillë në një nivel aq të lartë sikur të ishte rasti në Beograd. Jo një muaj më parë ne dëgjuam nga ndihmës nga zënë kryeministri, në fakt zoti Abazoviç, po ashtu në Tiranë, i cili deklaroi se do të mbështesë iniciativat sikur të është Ballkani i hapur. Ju them të drejtën, në Mal të Zi në këtë rast nuk besoj se kemi ndonjë qeveritar që mund të thonë se çka do të ndodh nga viti i ri më ndej, me qenë se kemi një katrahur politike dhe nuk e di a do të jenë në pozicion që të flasin për këtë çështje personat që sot flasin. Sido që të jetë Mali i Zi është një ullkryç që ndoshta vendimtar për të ardhmen e vet dhe pastaj të mendoj për iniciativa integrimit. Unë e di se ajo që bëhet tash një vjetë, vetëm mund të themi se e ka larguar Malin e Zi nga rruga drejt integrimit për shkak të vokabularit, për shkak të fjalorit të aktorëve politikë të cilët na kujtojnë vitet e 90-ta. Duhet të them se edhe qeveria më parshme me qëndrimet e veta, me punën e vet, që tashmë është dëshmuar për krimin e organizuar, për korrupsionin, pashtu ka pas largim, devim faktikisht nga plotësimi i kushteve për të integruar. Kështu që unë mendoj se një qëndrim i tillë, se jemi aq afër integrimit evropian, mendoj se vetëm do ta marrim si një lapsus, një lëshim të kryeministit, apo si një pjesë e aktiviteteve të tij për të sjellë humor në politikë, se nuk e di ta kuptoj ndryshe. Ka patur sinjale nga ana tjetër nga Bashkimi Evropian për vitin e ardhshëm që lënë të kuptojnë që mund të jetë më afër vitin e ardhshëm? Absolutisht, raporti për këtë vit nuk jep një shpresë të tillë, kurse kanalet diplomatike flasin dhe ato dhe të cilat ne mund të vim flasim se ne vetëm ka mundësi që vetëm jemi larguar, se jo nuk bëhet fjalë për afrim, vetëm më tepër për largim të afrim. As nga kushtet që është dashur të plotësohen gjatë vitit e kaluar, as edhe një s'është plotësuar. Ajo që ndoshta në disa momente ka lënë shpresë se mund të sjellë, mund të afrojnë ishte lufta e kësaj qeveri kundër krimit të organizuar, aktivitetet dhe kapja e landeve narkotike dhe të cigareve pa akcizë, mirë po ato nuk janë parametrat të cilat e përcaktojnë fatin e një shteti sikur formalizimi në këtë moment. Megjithatë, mund të themi se si Ballkan, si rajon, mund të jemi më afër Bashkimit Evropian se jemi të bashkuar, pra nëse jemi një Ballkan i bashkuar në mos një Ballkan i hapur? Një Ballkan i bashkuar, i aktorëve të barabartë, duke pas parasysh këtu se dhe Kosova duhet jetë një nga aktorët, sigurisht do të afronte se edhe Evropës, edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, u intereson që Ballkani, shtetet e Ballkanit të kenë raporte të mira dhe me marrëdhënie të mira me faktin se nuk do të kenë çështje të pazgjellura mes vetit hapin dyert e Bashkimit Evropian. Mirë, po me raportet që kemi në realitet të Serbisë me Kosovën, kjo po është e pamundur. Unë e di se ata që kanë fituar mandatin e popullit mund të bëjnë planet e tilla, mund të bëjnë ato kontrata të bashkëpunimit në formë Ballkanit të bashkuar, Ballkanit të hapur. Mirë, po duhet të them që është bindja e shqiptarëve nga trojet, ne që jetojmë jashtë kufive, edhe pse një Ballkan i hapur i bashkuar ndoshta do të na afronte më tepër me shtetin am, për pa u zgjedhur çështja e Kosovës, disi na duket e papranueshme se pa Kosovë të barabartë me shtete të tjera të rajonit, si mund të jemi barabartë atëherë se rajon me duket tjetër. Zoti Camaj, përgjatë këtyre muajve jeni shprehur hapur kundër projektit Ballkani i hapur. Përse ky qëndrim përtej çështjes së Kosovës, qoftë në aspektin politik, qoftë edhe në atë ekonomik? Nuk është kjo një iniciativë që e afron Ballkanin perëndimor me pjesën tjetër të Europës? A nuk e përshpejton ajo integrimin në Bashkimin Evropian, apo ndoshta e thënë thjesht fare, a nuk e përgatit pikërisht këtë pjesë të Ballkanit që një ditë jetë pjesë e BE-s, por thjesht në disa aspekte më e përgatitur drejt saj? Si mund të flasim për integrime me një shtet, me një qeveri që ka pretendime territoriale ndaj territoreve tua. Në këtë drejtim për ne qëndrimi politik, do të thonë si pakicë, nuk jemi ne ata që mendimi ynë mund të ketë peshë diku. Jemi të vetëdijshëm, por s'mund ta heshtim ata çka e mendojmë, dhe ajo që mendojmë është se nuk mund të kesh të jesh i barabartë, në cilin do aspekt me dikë që ka pretendime territoriale. Pra, ne nuk do ta kalojmë dhe mos ta kujtojmë të kaluarën, jo për të qenë rob të saj, po për të ditur se me kënd kemi të bëjmë. Duhet të analizojnë 4-5 dhe ato planet për Konfederatën Shqiptar-Jugoslave. Duhet të dim se cilët ishin qëndrimet e serbëve, e Serbisë, më fanë, jo serbës i popull, kur flasë për serbët, pra flasë për shtetin, edhe qeverit e tyre, duke kyçur këtu edhe Akademinë e Shkencave serbe me pretendimet e tyre të hapura. Të hapta se Durrësi është i Serbisë, se Shkodra është normali, se për Kosovë bëhet fjalë. Si ta shtimet, dhe këtë që nuk ka heqë dorë nga të pretendime, si të bashkëpunohet. Unë e di se si kur të ishin akteret e barabarta, Shqipëri, Macedoni, Kosovë, Malizi, Serbi, natyrisht Bosnia, të ishin akteret e barabarta, të bënin një asociacion të shteteve, natyrisht në baza të shëndosha, pra ajo do të ndihmonte në fund të fundit një treg i madh, sikurse do të ishte Ballkani komplet, sa do të kishte më nevojë për diçka tjetër për të bashkëpunuar. Mirë, po kemi të bëjmë me situatën atë që nuk premton se do të kishim një zgjidhje. Në një moment pretendohet të jetë aty Bosnia, serbët e Bosnjës dhe Republika Serbska të tyre ditë për ditë në aktivitetet e tillë që shpërbëjnë edhe Bosnin. Pra, thjesht nëse analizojmë të kaluarën politike, të qeverive sërbe spakut nga viti 900 kënej, dhe këto që ndodhur në vitet e 90-ta, nuk premtojnë se këndë bëjmë me një zgjedhje stabile, që premtojnë stabilitet. Mallrat shqiptare me shenjën Made in Albania nuk do të shiten në Beograd. Derisa në Tiranë, pa përfar problemit ne do të blejmë mallrat që shkruan Made in Serbia. Kemi të bëjmë pra me raportet dhe datë nuk premtojnë një të ardhme një bashkëpunim të sinqertë. Para dy ditë shkurishte Zoti Rama në Tiranë, me qindra foto kanë vërshuar në rrjetet sociale ku flamurët shqiptar janë të qitur në tokë dhe shkelen nga kalimtarët me qëllim dhe ata promovojnë se ja, kështu jemi neve shqiptarët. Kur ndodhe kundërta që të kemi flamurët sërb në Tirana, për Shqipërinë kudo, nuk ndodha ai. Se shqiptarët në përgjithësi, domethënë këtë drejtim janë më tolerantë, kuptojnë se duhet të jetojmë së bashku. Pra, kemi të bëjmë me politika të cilat nuk heqin dorë nga pretendimet territoriale, nga fakti se ata duhet të jenë më të mëdhenj, më të fuqishëm, më dominantët në Ballkan. Atë mes kur nuk kemi aktorët e barabartë, si ta paramendojmë bashkëpunimin. Zoti Camaj, gjithmonë kur flitet për iniciativa të tilla, argumenti i parë në gojën e kritikëve është fakti që Serbia do të jetë përfituesja më e madhe, politikisht dhe ekonomikisht. A qëndron një argument i tillë sipas jush dhe përse sot, kur Ballkani Perëndimor pret një datë nga Bashkimi Evropian, flas në këtë rast për Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut, po përmendet gjithnjë dhe më shumë, gjithnjë e më fuqishëm termi botë serbe? Shikoni, Beogradi kryesisht fakut në këtë shekullin e fundit dhe në këtë fillim shekullit të ri ka qenë një dritarë e hapur e Rusisë dhe politikës ruse në Ballkan dhe përmes Ballkanit të dominojnë edhe në pjesën tjetër të Evropës. Unë mendoj se Evropa këtë ka të qartë dhe nuk besoj se është e pranueshme që të kemi një Serbi të atillë që dominon në rajon. Pra ne as duhet ta minimalizojmë, nuk jemi ata që duhet të minimalizojmë forcat e saj as politike, as ekonomike. Por tentativa e politikës serbe që të dominojnë në rajon, e përmes saj dominon politika ruse, mendoj se për Evropën, për SBA-t është e papranueshme, prandaj kemi lëvizje të tilla. Unë them drejtën e cekave më parë se pakicat janë pakica ku do janë dhe zdor se mund të influencojnë dhe të ndikojnë në rrjetat globale, në politikën globale, mirë po pak në sinë që e shprehim nga këtë fakt, duke e ditur se cilat janë pretendimet, pra që po e dam në një anë, po nga fakti tjetër se edhe në ekonomi, një Serbi me produktet e veta, të cilat shqiptarët i pranojnë pa kufizim, pa kurfarë kompleksi, si të thënë në anën tjetër produktet shqiptare me vulin Made in Albania, zorë se do të shitëshin spakut në situatën e krijuar në Serbi. Pra, a do të bëjmë një treg të hapur? Po, para se të bëjmë një Open Balkan, para se të bëjmë një shkallë, hajde të merremi me shkëmbimin e mallrave, nëse unë importojnë, nëse Shqipëria importon nga Serbia, çfarë po diun, themi 1 miliard euro mall, mos t'i paguajmë lek, t'i kthejmë me mall. Ne shohim se sa do të ketë deportim në atë rast malli shqiptar në tregun tërë. Në anën tjetër, ëndra serbe është dalë në de. Duhet të gjejnë, nëse mund të tivari, mund të dursi, nëse mund të dursi, mund të tivari, dhe këtu kemi ardhur tani. A duhet ne ti ofrojmë që të ketë një skele Serbia përposa saj që natyrisht mund t'i ofrohet për interes ekonomik dhe me pagesë, por jo të ketë ajo faktikisht përmes një Open Balkan të ketë daljen që shteti serb të jetë faktikisht shtet bregdetar. Edhe një opinion tuajnë për atë çka shumë shqiptarët, Kosovës, Luganës, Preshevës, apo ata që jetojnë në Malzi e shohin Open Balkanin si krijimin e një Jugosllavie të re. Apo synohet në mendimin tuaj që së paku shqiptarët në rajon të mos jenë më faktor? A do ta lejonte Bashkimi Evropian këtë gjë? A do ta lejonte Bashkimi Evropian një Serbi më të fortë në Ballkan? Në qoftë se ne do ta lejojmë. Ne jemi ata që duhet të vendosim, shqiptarët janë ata që vendosin për fatin e tyre dhe pa marrë parasysh presioneve që mund të vijnë në fund të fundit, ne do të vendosim. Por ne nuk besoj se udhëtojmë të vendosim që të kemi një Jugosllavi të re. Edhe Jugosllavia e vjetër, me mbretin dhe Jugoslavia komuniste, do të thotë kur gjatë mirë shqiptarëve nuk u plasi. As ne që kemi mbetur në atë Jugoslavinë brenda kufive politik, por as ato vite derisa e kishim Shqipërinë pothuajse të kyçur si një konfederatë me Jugosllavin. Edhe atë kohë fol për vllazërimin e popujve dhe nuk zgjati shumë, pse bëjnë eksperimente të cilat kanë dështuar dhe në të kaluarën. Pa kjo është pyetja e gjitha pyetjeve, pse kemi nevojë që të bëjmë misi që janë dëshmuar si të dështuara dhe misi të cilat na prishin punë me ata që do të jetë synimi ynë, ajo është Evropa dhe integrimet euroatlantike në përgjithësi. Po për Ballkan, në Serbinë si kuqi kryesore, kjo vështirësi do të ndodh përderisa sidomos nuk zgjedhet çështja me Kosovën. Ajo është e papranueshme nga logjika e të menduarit shqip se ne mund të bëjmë Shqipëria raporte me Serbinë dhe ajo vazhdon të ketë raporte siç i ka deri tani me Kosovën. Nuk është vitet e 90-ta, lufta në Kosovë nuk është konflikt ndër etnik në mes serbëve dhe shqiptarëve, por ka qenë një operacion gjenocidial i Serbisë zyrtare mbi shqiptarët dhe mbi Kosovën. Këtë duhet ta kuptojmë dhe sa më vonë ta kuptojë elita shqiptare për të dëshmuar se ne jemi kozmopolit, ne dëmtojmë çështjen shqiptare. Ne duhet të jemi kozmopolit, por asesi në dëm çështjes. Jemi ata që jemi dhe mendoj se e kemi me borxh që ta ruajmë. Zoti Camaj, faleminderit për kohën tuaj dhe faleminderit për analizën që ndat me ne në ditar. Do të kemi mundësi edhe në vijim të ndajmë të tjera biseda bashkë, jo vetëm për çështjen e Kosovës, për cilën presim reagime sigurisht dhe në mbledhjen e radhës mes dy qeverive, por edhe në takimin e radhës të Open Ballkan më 25 dhjetor. Faleminderit edhe një herë për kohën tuaj. Faleminderit ju shumë për kohën që na e kushtoni. Faleminderit.